ku jemi në kuzhinën ton bashk me Albanën. Mirë të gjeta, me dorezat gati, me produktet dhe me energjinë e duhur për tre recetat e sot. Si e premte, si e premte! Dita jote e preferuar, ë? Ça do bësh në fundjavë? Pret kështu fundjavën. Ditët e mia të gjitha janë. Mund të presin dhe njerëzit shikuesit. Ditët e mia janë të gjithë preferuara. Faleminderit Zot që ekzistoj. Kaq. Që kam përpara ditë të jetoj, orë të jetoj, aq sa qofshin. Por kur është e premte, hallakatën pak. Del nga rutina. Dal nga rutina, patjetër që hallakatën pak. Ku? O po në shije, në shije flasim, në shije. Unë jam e dua ushimin, e dashuroj ushimin. E dashuroj ushimin. Për vetë faktin, çfarë do që të them unë, kjo pesha ime është që unë e dashuroj ushimin. Ndryshe nuk shka. Lëse them unë që jo shija, jo era, jo andefti, jo stresi, unë e dashuroj ushimin. Gjithçka e ha me pasion, me qef, edhe gjithkohë bëjo, kjo. Kjo më shumë kjo kalit shumë të drejt për drejt me peshën, se edhe unë e dashuroj ushqimin. Ama e dashuroj shumë, ama. Ti qik më shumë. A, bravo. Sot do shijojmë... Qëndron, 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 ati po themi... Themi, buka e misrit. Dhe buka e misrit, si që moti, e? Si që moti. Buka e misrit e jo kam sill në disa alternativa. E kam sill dhe vetëm me tre përbërës. Sot e sill vetëm me dy përbërës. Sepse buka e misrit që është... Sa vjen dhe i minimizoj përbërës, si domethënë. Sepse sa vjen e minimizoj, sepse ajo është tradit. Buka e misrit e traditës që kërkon vetëm ujin e vluar edhe mjeldin. Dhe nëse doni ju që të arini atë cilësin e dur, duhet mjeldi i misrit i verdhë. Dhe ku? Ola. Ola. Është një nga recetat tipike tradicionale dhe turistët e pëlqejnë shumë këtë bukën e misrit. Pa tjetër, dhe pa kryp, buka e misrit bëhet pa kryp, jo me kryp. Pse? Sepse zhytet në shëllirë që shiojmë, pa shëllirë në fare, pa shëllirë në fare, su kur ta sildim thjesht, bëhet pa kryp buka e misrit. Jo, jo, kur e pjekim e kam fjallën, e ngjyem pak të specat me ajke, me përsheshin. Ja, e kam nduar për ajkën. Të gjitha i ka me nduar. Bukur farë. Të ajka, mua më duhet. Që është deri në fund. Kjo është ajka. Më duhet kosi, gjë që unë të them të drejtën, sepse e kemi kryuar bashk atë marrëdhënie, dhe pse kemi një ekran e kemi kryuar. Unë të them të drejtën, kisha pak mascarpone. Dhe produktet që unë marrë në konat, dhe them vazhdimisht, i ruaj pjesët që janë më tepër. Dhe sa të meri atë ajkën, që unë nuk e gjeta ajkën, tek salca vendosa mascarponen. Ju e keni recetën ashtu si që keni, si që shikoni. Pa mascarpone, pa gjufare. Thjesht unë e kisha dhe shtova, pra ju mund të keni salcën e kosit. Mund t'jetë shumë shumë e trash, sepse ndryshojnë edhe... Po. Ata që kam prodhuar, mund t'jetë... Shumë shumë mund t'i vendosni pak qumësh, ose mund t'i vendosni pak kos, që të arrini në gjendjen e duhur. Por, nëse ju i vendosni hir ose dhall, del akoma dhe më mirë. Kombinojnë më mirë shijet me njërë. Pa tjetër duke shëquruar me gjethe, gjethe mendi ose djozëm. Gjose s'keni mendin djozëmën, motre vlaja të dyja nga një familje. Bema është e njët geonologike, po problemi është që ne qëfar kemi në bache. Shtojmë pak piper të kuq, thelpin të hudrës që që i ka më tutje. Atë vime mildin e misu se bolë fole, bolë lokal njësa, po, ja. Do të marë. Atër, të hapim një paketim që kemi nga Atlas, të mildit të verë. Pra, është mjeli misrit i verë, është mjeli misrit i bardë, është e thekrës. Po, ta të maja përsh dhe një gëshërë që ta prez drejtë, që të duhet e gjithasia, kjo është për shumë paketimi? Jo, jo, nuk për duhet. Ja, pra, që fa kam aty unë, bio i verdi, ajde për të gjitha gatime. A, dashkam syze. Vërtet, dashkam syze, s'po i shofë mirë mirë kortë. Njefton t'i kesh këtu afer dhe këto që të duhet e ke këtu përsa. Ja e lëm një herë me shtodhe ca. Pra thjesht më duhet të jetë pak më i trash, të jetë në formë të kitë graze. I hollë vishë për balokumet, e kam thënë disa herë. Mesatari, sepse kemi tre loje në varsit të bluarjes e mjelit, e kemi për pjuspilit, kurse kjo që është me trash, më graze është shumë e duhur për mjelin e misit. Pra, mjelin e misit nuk kërkon. Buka e misit nuk kërkon mjel
që të jetë fin. Po. E do pak tash. Ujti jetë shumë i vluar. Dhe sa është i vluar, fare le të marr një lukë që mos forcolloj edhe unë duart. Pa krip. Pa krip. Pa vaj. Kemi një të trazuar tani. Pa krip edhe pa vaj, vetëm me ujë. Me ujë. Të vakët e kemi ujë? Të vakët. Të vluar. I vluar. Të vluar. Pra e punoj mire mire. Dhe kur e kemi të nxehtë shumë, normalisht, më duhet gjithmonë të shtoj miell më tepër. Mos pretendoni që ju ta keni brumë të zënë. Nuk zihet brumë. Nuk e kemi brumë për byrek. As për bukë. Është lloj i miellit që atjetër që po. Nuk na jep të mundësi. Thjesht punohet me luk. Edhe shtrohet në tavë pa ashtu me luk, nuk hapet si pet. Kur realizojmë atë bashkimi pastaj me miellin e grurit sërish do të hapim luk në tepsi, ku bëjmë pispilin. Rofsh. Sepse kisha masën, është ngjyra, është të pak, aroma. Për tavë. Se ne e shojmë thjesht si shije, po... Kjo shija që ne duam, ne shojmë edhe për vlerat që ka mielli mistrit, i duhuri, për gatimet të tila speciale të bukës së mistrit që është një nga recetat më të shishme të gatimit me mielin e mistrit. Bukën e mistrit ne e kemi tipike shqiptare. Thash që kur shtrohemi në restorant, e kemi parë të shoqëruar vazhdimisht me atë ajkën, me salcën e kosit, e përdorin të zhytur pastaj në shëllishtë që thash që e ngjujem aty, e përdorin bukën e mistrit me përsheshin, me gjelin e detit, të shoqëruar me salca nga më të ndryshme dhe mbi të gjitha, ashtu si që shion dhe me një copë djath, me të drejtë. Edhe me edhe letër pjekje? Po. Atëherë, se sa e lashtë është buka e mjësrit? Shike që të gjitha, e ke për gati një. Po, po, është të për e lashtë. Pa tjetër, lashtit nuk mund të flasim e tani se në kësimi historial, po pa ka shumë ka lindur. A që lasht sa në lashtësi, a që lasht sa që në lashtësi, pa tjetër që e gjiptianë. Pra buka e gruri dhe tek ne ka hyrë shumë vonë. Dhe tek ne ka hyrë shumë vonë. Atere, si që kemi, pitet e para bëshin me miell, mizri, ja ku e kaloi direkt të masë. Kemi një thesar përsa i takon vlerave të çmuara të bukës së mistrit, sepse përveç se shijes, përveç se na afron shumë e shumë me traditën, ajo përmban kalcium, përmban hekur, magnez, fosfor, kalium, acid folik, vitamina A, B6 dhe B12, na ndihmon në mbajtje konstante të nivelit të kolesterolit në gjak. Gjithmonë e kemi cilësuar që fëmijët konsumojnë pak bukë mistri sa bukë gruri për ruajtjen normale të yndyrnave në gjak. Kështu që nuk e shohim vetëm për shije, nuk e shohim vetëm për traditë, për kënaqësi dhe gamën e gjerë të recetave që na ofron, por e shohim gjithashtu edhe për vlerat ushqyese, se i kemi me merak kur i gatuajmë dhe pse të mos i përmendim. Padyshim që me çdo produkt duhet të qëndrojmë të moderuar, të mos e teprojmë, sepse pavarësisht se mund të ketë vlerat që unë përmenda, çdo gjë e tepruar patjetër. Nuk na ndihmon. Marim sasinë që duam në trupin tonë. Aty ku themi që buka e mistrit dhe vjen një moshë, dhe vjen një moshë gjumin e nuk na merr. Po nuk na merr, po ta teprojmë pak moshim, nuk na merr, po stresin e kemi gjitha bashkë. Mosha, është e gjitha dhe kur them mosha, ta mbisa të gjitha e kuptojnë. Po si shta dhe gosa këtu që ka, magnez. Por magnezi, qëfa më thejë në grim? Nga magnezi, miri, drejt për drejt, ato që marim si suplement për gjumin. Se më thaj që kam pa gjumësi, që vdek gjuminat, përse kam më djetë recetat. Po përdoj që, mos merë drejt për së drejt, i përdoj qaj rozmarine për shumë, dhe është shumë e mirë dhe për gjumin. Ja ku e kemi bukën e mistri? Ka shumë mënyra tani, barblete, do të tira bim, qajra. Barblete? Po. Oh, barblete. Atë e të bari bletëve së largoj edhe unë. Rritet kudo në vendin tonë. E futëm në furë bukën e mistrit që të na piqet, marja të ngjyrën e kuqërem, dhe ne do të merremi me ajkën që do të shoqërojmë bukën e mistrit, por le ta shohim të përmbledhur gjithë recetën tonë të shkruar, ja tek e kemi.
1 kg miell misri për një bukë më të madhe, ujë të vluar dhe krip. Ne kemi shënuar me krip, ne e bëm pa krip apo pa krip? Pa krip e kemi, pa krip. Okej, duhet ta heqim kripën te receta. Për ajkën kemi 3-4 lugë gjelle salc, 4-5 lugë gjelle ajk, 2-3 selpinj hudra, krip, piper. Shohim tani përgatitjen e ajkës që do të shoqërohet pikërisht buka e mistrit. Bukë mistri shoqëruar me salc të bardhë, me salc kosi. Ajkën do ta shoqëruar. Më duhet ta trash, ë? Mhm. Ja, e kam këtu. E largoj. Kam 2 selpit e hudrës që unë duhet ti punoj pak sa me fik. Dalet kam një fik simpatike këtu. Pra, do t'i japim aromën e hudrës tani. Pa. Dhe, më duhet që pa tjetër të më qëndroj në frigorifer. Ka një kombinim shumë të mirë të bukës së misit që sa po del, kur unë e skuq pak me gjallë, pra e pres në kubik ose ashtu si që është, e kaloj në gjallë, dhe më pas me kosin, me ajkën e kosit, me ajkën e qumshit që keni ju, mund t'i përzini është, si është oreksi juaj, shtoni thelpit e hudrës, duke qëndruar thelpit e hudrës, në kos, pa tjetër që shijet, përhapem dhe marim një shije për bashkët. Po, aromatizon kosin. Do të shtoj pakos fare krip, si kur se do shtoj dhe pakos fare vaj. Pa tjetër që nuk mund të alëm e njan, pa paprika, spec i kush i ëmbël. Ja ku e kam. Dhe lë të flenë bashkë. Duke i vendosu në frigorifer për aq minuta sa që mua do më duhet të piqet edhe buka e misrit. Tu kam bërë më shumë se të çerekun e punës. Këte vendosë në frigorifer dhe i spostoj i bëj pak gjusë në kraun tjetër. Mjellin këtu dhe jemi në kraun e duhur. Ti nuk e ku shkon pa parë se si ka dalë kjo buka e misrit, që sa e mirë ka dalë. Po ti ti qëfar në gjyre ka marë, qëfar aromë e mirë që vjen. Unë do të cilë me një herë edhe salcën e kosit, të cilën e vendosëm për të mpiksur, ftohur edhe aromatizuar, akoma më mirë me hudhën edhe erzat që i shtua, me kemi vendosur në frigorifer. Ndaj do të cilë me njerë, sa po të vendosë edhe tavën me specat me mish të grill. Dhe i servirim të dyja bashk. Ja ku e kemi salcën me hudhra, salcë kosi, kemi shtuar hudhrat këtu, piperin e kuq, piperin e zi dhe pakës krip. Sepse nuk shku... Nëse ju keni ndërmend të na tregoni për recetën, ju presim, numrin e keni në ekran, dhe le të servirim së bashku bukën e mislit. E presim edhe bukën, se të kam thënë 10 herë, duhet ta shoh ashtu të prerë në tre këndshë. E presim, doja të bëja edhe një foto të bukur, më doja ti bëja. Të prerë më me salcë më brënda, në një recetë. E presim, doja të bëja edhe një foto. Hajde, hajde! Se ka dalë ashtu e butë si që duam. A, ti e preve këshu në tre këndshë, a më mendova të da prisi e kësi në këto restorante që e servirin në format në cepza. Ashtu, do të prisi. Dhe zgjedhim, ose e servirim salcën më njan, ose e mbulojmë bukën e mistrit me salcë. Atëherë, si që jemi, gjaltin, pra ndaj dhe bëra gati. Vendos bukën e mistrit. Pas ka dhe proces tjetër, mendova se direkt e ajka. Pra ndaj e bëra gati. Tek salca. Po si me situati, mos isha e vëmëndshme në punën ti me situa. Ja. E, kur tha të toga, e, tha me bi. Shumë e mirë ka dalë, e të praronë. Pa tjetër tha të bësh dashuri, tha, po pse me mama ke bërë dashuri ti? Kam bërë dashuri, tha, po kur jam martuar,
Por dhe unë e kisha para pregatitur punën time se kam bërë gjëra të tilla sa të dua. Si të thon nga ja. Ja. Tani s'po të pyes si Melka po. Atëherë, e kthem direkt. Jam vetëm shijen, jam vetëm shijen. Dhe një pjatë simpatike, Niki, më zgjidh një pjatë simpatike, të këndshme, të këndshme, të këndshme. Po të bardhë, direkt të bardhë. Të bardhë, sepse e bardha duhet. Shikon, ndrova mendi më mirë do të ri këtu, se e bardha mos të humbet. Si të duash ti? Shkon më tepër. Si të duash ti? Rrathët e verdha. Një sekondë. Që të bëj edhe. E pjekim bukën, e lëm të kulloj pak, të ftohet pak dhe më pas e aromatizojmë në gjalp të skuqur. E pas këtij veprimi do të shtojmë salcën. Shojmë të përsëritur dhe një recetën me përbërësit e shkruar, e ndjekim në ekran. Albana po e përgatit edhe salcën. Një trazim të shpejt pasi është piksur paksa në frigorifer. Miell, ujë, krip. Ajka, salcë, ajk, hudhra, krip, piper i zi. Po ja u them me gramatura se ju e zgjidhni vetë se sa ju duhet, sa antar jeni në familje. Më pas, pasi keni aromatizuar me gjalp, copat e bukës së mislit, si për tyre shtojani edhe salcën. Ja kështu. Këtu, duart fshim, me një sekund ku i kam gjërat e arzualet. Këtu. Këto për dekor edhe për aroma. Jemi drejt pra fundit. Pra kam për bërësit. Ok, dhe gjethet. Shtojmë. Në energjike kemi atë. Gjethet. Mente në energjik, borzilok, çfarë do t'i shkonte më tepër, bimët tona aromatike, roz piper, që përdoret për të kripura dhe për të ëmbla, dhe bashk do të shihemi pas fleshit informativ në hapsirën tonë të bisedës si kundër ju përmënda. Ju pres të lumë shinduar të Albana, fundjavë të bukur. Edhe reçelin e kemi këtu dhe jemi shumë në rregull. Ja. Këto ishin recetat tona bashkë me tavën që po piqet. Shihemi pas, pak pas editorit informativ të orës 10, fleshit informativ, në 10:10 jemi drejt për së drejti me Rezë Dielli.